Temperaturat kanë rënë ndjeshëm për vendi, po përballet me një fenomen paradoksal. Këtë e konfirmon ministri e mbrojtjes Olta Gjaçka. Vetëm në harkun kohor 10 deri 27 shtator janë verifikuar gjithsej 91 vatra zjarri. Prej të cilave janë ndjegur si përfaqe prej 262 hektar kullot, shkure, livadh, pyje, pemtari, tokë bujqësore, bazë ushqimore për baktin. Janë ndjegur 1162 rënjullirë të vjetër dhe të rinj. Për gjithë kjo situatë, nuk është e rastësishme, deklaron ministrja Gjaçka. Informacionet tona flasin për zjarrvënje të qëllimshme nga persona me tendenca kriminale, për zjarrvënje të qëllimshme për arsye të konflikteve mbi pronën, apo zjarrvënje me qëllim krijimin e hapësirave për toka të reja, sipas beztytnis se djegja e tokës sjell pasurimin edhe pjellorinë e saj. Cilado që të jenë arsyet e zjarrvënjeve, kjo është një veprimtari kriminale dhe e dënueshme ligjërisht, tha ministra e mbrojtjes, e cila paralajmëron se zjarrvënësit do t'i vënë përpara përgjegjësisë ligjore. Informojmë gjithë qytetarët shqiptar se çdo rast zjarri i konstatuar do të hetohet thellësisht, duke bërë përgjegjës të gjithë zjarrvënësit e qëllimshëm dhe pronarët e tokës ku do të evidentohen vatrat e zjarreve. Për shuarin e këtyre vatrave janë angazhuar deri më tani rreth 100 mjetës zjarfikse dhe rreth 500 forca nga strukturat vendore të shërbimit zjarfikës, emergjencave civile dhe strukturave nga Agjencia Kombëtare e Zonave të Mbrojtura, por dhe efektiv të forcave të armatosura. Një ndihmës kanë dhënë edhe banorët e zonave të prekura nga zjarret.